Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se ktheheni në studion e Adrianet prenë emisionit Debati i Javës. Java ka qenë ngarkuar me ngjarje, por edhe me lëkundje sismike. Në fakt, jemi në mesin e korrikut, madje ka kaluar, dhe shumë për jush kanë shkuar me pushime. Të tjerë duan të pushojnë dhe me zipresin muajin gusht. Sot do të flasim pikërisht për pushimet. Dhe për këtë kam të ftuar sot në studio, zotin Indrit Hamiti, arkitekt i apasionuar pas pushimeve dhe ustimeve më sakt, dhe zonjushën Elizaveta Atakova, menaxhere destinacionesh. Mirë se erdhët. Mirë se gjeta. Ju keni menduar për pushimet tuaja? Pa diskutim. E keni vendosur, apo ende jeni në atë dilemën e... Ja, unë e kam vendosur. Kuptohet që nuk është se lëvizim një herë në vit, lëvizim më shpesh, por për sezonin e verës kemi ndonjë lëvizje me makinë si vjet. Do bëjmë një tur nga Kroacia deri në zonën e Shëmbërisë në Francë. Unë kam edhe një lloj baze, kam një aktivitet timin atje. Edhe mundem të organizoj një rrugë dy punë, domethënë edhe të shkoj të takoj ca miq që kam edhe të pushoj. Udhëtimet me makinë besoj ju japin mundësinë edhe të ndaloni në shumë pika gjatë rrugës apo jo? Po. Kjo është dhe komoditeti që tërë. Kjo është i lodhshëm udhëtimi, pa diskutim. Ky udhëtim që do bëjmë ne realisht është 22 orë me Google Maps, po kuptohet me ndalesat që do bëjmë të shkoj diku këtë 30 orë. Kam menduar ta bëjmë me dy net fjetje, edhe vajtjen edhe kthimin. Në vajtje do ta bëjmë rrugën nga domthonë Kroaci, të futemi në zonën e Triestes, Venecias, Torino, është tuneli Frejusit. Edhe pastaj dalim deri në Shëmbëri. Shëmbëria është në një zonë afër Aix-les-Bains, është 100 km poshtë Lyonit dhe 100 km nga Gjeneva. Është një zonë simpatike. Anash, domthonë ngjitur ka një zonë malore që janë këmbët e malit bardh. Është Albervilla, vendin nëse e keni dëgjuar tash i vonë që u aksidentua Schumacheri. Dhe do rrim disa ditë atje, pastaj në kthim do ta bëjmë nga sipër, do kapim Bern, Gjenev, Mynihun edhe prap Ljubljan. E pas keni përcaktuar shumë mirë destinacionin me sa shoh. Po. Keni eksploruar më parë në internet? Po jo, janë zona që një pjesë madhe i kemi prek dhe përpara, domethënë njohim. Kemi edhe referenca, qoftë shtëpish që mund marrim me qira, qoftë hotelesh. Rrugët i njohim shumë mirë, në kuptimin, pavarësisht se sot me navigatorin, domethënë probabiliteti që ti të gabosh është i vogël, edhe po gabove kap kthehesh ndiku më vonë, domethënë. Edhe po gabove se një destinacion turistik më pas më të veçantë se ata që kishe parashikuar. Një ide ishte që të ndalonim në Venecia, po të shohim tani punën e kohës si e kemi dispozicion, sepse Bienale nuk arritëm ta shikonim kur u hap para një muaji pak. Edhe ideja që të ndalonim shifshim Bienalen e Venecias ndërkohë, po të shohim si të jemi me konë, se gjithsesi Bienale do kërkoj 3-4 orë. Ai 3-4 orë është goxhej vlefshëm në këtë udhëtimin tonë. Ju jeni edhe shumë aktiv në rrjetet sociale, por do flasim më pas për këtë. Ju, Elizaveta, keni menduar? Kurse për mua pushimet është më shumë si punë, dhe në fillim unë pakudesem për turistëm, pastaj për vetvete. Dhe kur unë për shembull shkoja shteti për panajira që fillojnë nga shtatori, tetori dhe pastaj në kohën e dimrit, unë vizitoj shumë vende, si Bielorusia, Ukraina, Kazakistan dhe vendet e tjera të Bashkisë Sovjetike, të Ish-Bashkisë Sovjetike, dhe për mua prap janë si pushime, sepse unë po shoh edhe vendet e tjera dhe dikur s'kam qenë zë unë. Por normal që kur kam kohë të paktën për 2-3 ditë të mua më duhet pushim, por unë preferoj të pushoj në Shqipëri, sidomos në jug të Shqipërisë. Ndoshta duhet ju kishim prezantuar pak më shumë në fakt, sepse jam e bindur që ata që po na ndjekin po mendojnë çfarë është kjo vajzë? Është shtetase ruse, apo jo? Po, unë jam shtetase ruse, e kam mësuar gjuhën shqipe në Peterburg, jam lindur atje, dhe kam mbaruar një shkollë për gjuhën shqipe në Universitetin Shtetëror. Dhe është, me duket që nga viti 2009 po vizitoj, po vinë në Shqipëri, më parë ishte vetëm për një muaj, për shkollën verore në Tiranë për gjuhën shqipe, edhe në Kosovë gjithashtu, dhe pastaj kam filluar 3 ose 4 vjet që punoj këtu, në fushën turistike. Dhe mua më pëlqen shumë sepse për mua ishte si një ndër të bashkoj dy vendet e mia, Rusinë dhe Shqipërinë. Dhe shumë bukur në fakt apo jo Indrit, të kesh një ruse që studion gjuhën shqipe,
në Universitetin e Shën Petërburgut dhe pastaj zgjedh Shqipërinë edhe për të punuar dhe lidhur dy vendet përmes turizmit, e ku ka më bukur në fakt. Thatë që keni ardhur për herë të parë në Shqipëri në vitin 2009, pa. Apo jo? Cilat ishen përshtypjet e para për Shqipërinë në atë kohë dhe jemi sot pasafro 9 vjetësh? Kam qenë shumë e habitur nga që në fillim, kur kam marrë se kemi jetuar të qytet studenti, ne kemi pas uj për disa orë për shembull, ose kemi pas uj vetëm 2 orë në ditë, ishte një gjë normale. Dhe për mua të Shqipëria, mua më mahnit në fillim me natyren, me monumentet arkeologjike, si në mas butrin ti mua mahnit shumë. Dhe pastaj kam fillu të zhvilloj vetë, si të them, Shqipërinë për vetë vetë, sepse unë në fillim kam hapur Shqipërinë për vetë nga librat. Libri i parë ishte libri i Kaderes, Kronik në Gur, dhe endër im ishte në fillim të shkoj direkt në Gjirokastër, po e kam vizitu këtë qytet uran e dëshëri fare me Shqipërinë me njëherë, dhe pastaj kam hapë për vete dhe si në të vërtet njërzit këtu janë shumë të mirë, shumë të mikë pritur, dhe për shembul, kur kam arsë për herë të parë në Gjirokastër, kam qenë më shoqet të mija dhe s'kemi gjetë asë një hotel në të kohë, si dipse, dhe në kaftuar një grua që është të shkrimtarja e tjene Gjirokastër në shtëpinë vetë, dhe s'kemi pas shumë lek me vetë dhe kemi për sa në vëna duhet të pëgëm, jo, ajo e thash që unë kam mamin tim që e kam baru shkollën në bashkinë sovjetike, pra ndaj ju jeni pale këtu, dhe sa herë po vinë në Gjirokastër, gjithmonë shkojnë në shpinë e ta. Ishte një dashamirë se bashkimit sovjetik dhe po, ka shumë të tjilë po. Në Shqipëri ku... Dhe gjithmonë, kur kam qenë në çdo qytet, kam takuar jashtë masë shumë njërës që në kanë ndihmuar. Dhe në atë kohë s'kishëm kaq mirë, nuk e dim kaq mirë edhe gjuhën shqipe, dhe kishëm pak probleme me komunikim me njerëzit, ndonjëherë edhe me gjuhën e gjesteve, por të gjithë njerëzit edhe akoma janë aq mikpritës se aq duan të ndihmojnë, sidomos të huajve, se tani në qoftë se të flasim edhe për fushën turistike, edhe ndihmojnë turistët tonë kur janë humbur diku në ndonjë ekskursion, ne marrin kështu me dorë dhe sjellin në autobus direkt. Gjua shqipe është e vështirë apo jo? Gjua shqipe është mjaft e vështirë, sidomos nga që nuk ka kaq shumë rregulla, pothuajse të gjithë është jashtë. Ka një rend të lirë fjalësh në fjali e vërtet. Po, dhe është shumë vështirë nga ana e shprehjeve, akoma nuk mund të mësoj dot. Unë e kuptoj, po nuk mund të përdor kaq shumë. Indrit, keni qenë në Rusi? I keni shkelur? Po, unë kam qenë në Rusi në diku nga 2009-2010. Realisht unë nisëm bëm një udhëtim Helsinki, Shën Petërburg edhe Tallinn. Bazën e kishim në Helsinki, 5 ditë. Është një opsion që të marrësh një vizë 72 orëshe në traget, do më nga Helsinki, por në Shën Petërburg është një natë udhëtim, edhe është mundësia që të merret viza 72 orëshe. Morëm atë vizën edhe kemi ndejt 72 orë, do më kemi fjetur 2 netë në Shën Petërburg. Dhe pastaj kemi lëvizën. Rusia është një vend shumë i madh në krahasim me Shqipërinë, megjithatë sa mikpritës janë banorët e saj. Shën Petërburg është qytet shumë i madh, domethënë nuk e di sa milion është. 7 më duket. Domethënë është qytet fantastik, shumë i bukur, është i mrekullueshëm. Është një qytet ku monumentet nuk kanë mbarim. I sistemi kanaleve si Amsterdami, si Venecia. Se ju ishin edhe nga normale, pikpamja profesionale, po. Lërturen. Por, do më nuk kisha mundësin që të kisha ndërveprim me banor lokal. Do më thënë, realisht, kisha aq ndërveprim me taksistin ose me baristin, dhe realisht nuk kam një perceptim të qartë për këtë pjesë, do më thënë. Kam një përshtype që janë pak, lëvizin pak me çmimet, si ku do në qytete turistike kam përshtypjen. Por shtrenjt, shumë shtrenjt, Shën Petërburg shumë i shtrenjt. Dhe më thënë, ne ishim në një apartament adaptuar si hotel në atë kohë dhe mbajmën që kemi paguajtur shumë lek për dhomat. Është i shtrenjt për shkak të jetesës apo për shkak të turistëve që pret? Për shkak të turistëve, sidomos në sezonin veror, çmimet janë shumë të shtrenjtë edhe për ne. Po në qoftë se të flasim edhe për Shqipërinë, edhe në Shqipëri në kohën verore janë shumë çmime. Për shembull, edhe në jug mund të gjesh një dhomë për 100 euro, po goxha është. Pa diskutim.
po edhe në Shënë Pëtërburg nga që vinë në të vërtet shumë turistët nga vendet e ndryshme e Skandinavet, edhe nga Europa, nga Anglia, nga Amerika, dhe prandaj çmimet po rritën pak. Në raport me Moskën, si janë çmimet në Shënë Pëtërburg? Sepse mund të ketë teleshikues janë më të lirë se sa në Moskë. Po prapë në çdo vend mund të gjesh edhe hotelet me nivelin me 2-3 yje dhe çmimet duhet mjaft të lirë. Ka përshtypjen që Moska do të futet nga destinacionet më të shtrenjta. Po ashtu është. Ndërkohë Moska renditet dhe të ajo që quhet destinacioni i ngjyrave, destinacionet me ngjyrë të kuqe. Në rrasë se të orientoheshim për shkak të ngjyreve, Moska është një nga qytetet që i përket destinacionit të kuq, apo jo? Dhe shumë interesante në fakt që të orientohesh. Në mal apo në det, këdo zgjidhnit si fillim? Unë kryesisht malin, duke qenë se ne jetojmë Durrës, detin e kemi gjithë kohës për parasyve. Unë kam qikë probleme djelin, fakt, me rritën e kurë. Ndjesh komod në mal? Shumë komod, pa. Shumë komod, jam më komod në mal se sa në det. Sepse edhe unë jam rritur, lindur në Durrës, po nuk e kam kaq lehtësisht pranueshëm pushimin. Unë mundohem që në verë të organizoj udhëtime, qytetesh edhe mundësisht zonash malore, pyje, të këti dhe kam të organizuar. Kjo nuk e përjashton detin, po qësësi fokusi është ty. Për mua vendi më e preferuar në Shqipëri është Theth. Atje është aq bukur, natyra është aq e mahnitshme dhe gjithmonë kur kam mundësi, unë edhe hyj pse malin që është nga Theth si për në Valbon. Është vetëm 6 orë me këmbë, po sa bukur është atje, nuk mund të imagjinoni. Vetëm për 2-3 ditë mund të shkosh atje për pushime, po aq shumë energji do të marrësh nga malet, sidomos atje në maj fare. Shumë bukur. Alpet shqiptare janë mahnitse në fakt. Janë shumë. Dhe akoma nuk ka kaq shumë njerëz atje, dhe prandaj mund të poshosh, sidomos ne kur jetojmë në Durrës tani, sidomos në kohën verore, neve na duhet pak pushim nga njerëz. Vetëm në mal mund të gjesh këtë qetësinë. E vërtet. Ne kemi një destinacion që shkojmë shpesh, quhet Crkvica Polje. Është fusha e kishezave quhet, domethënë është në zonën e veriut Malitzi, në kufi me Bosnjën. Poshtë është lumi Tara. Ka dhe një liqen artificial, lumi është i lundrushëm dhe bëhet rafting. Kanjoni është shumë i bukur, është i mrekullueshëm, se duke qenë se ka qenë dhe zonë kufitare, vegetacioni është i harlisur, do më thënë ka morfologi, ka vegetacion, ke mundësin që të bësh lëvizje me bicikleta, me kafsh, me kuaj. Nuk kam dëgjuar që agjenci turistike ta ofrojnë këto si destinacion. Destinacionet që janë këto që ju i zgjeni duke eksploruar për të gjetur. Domthonë kjo Crkvica Polje është mbi Pluzhinë. Pluzhina është nga Niksiqi për në Foça, për të kaluar pastaj për Sarajevë. Është një pikë kufitare, domethënë që është e rrahur, po nuk janë rrugët shumë të mira. Nuk është tranzit i mirë fillt ndërkombëtar. Është larg nga pika kufitare e Murriqanit sa? Nga Murriqani nuk është mirë sepse i bie është bregu, nga Hani Hotit është më mirë se bie Hani Hotit Podgoric, Niksiq, Pluzhina. Po themi nga Hani Hotit mund të jetë 2 orë gjysmë. 2 orë gjysmë. Po është mal. Është një plaj shumë e bukur, rrethuar me pyje. Atje kemi bërë një mik, është një serb i Malit Zi, Jovana ka emri. Edhe ai ka ca shtëpia druri, e na mikret vazhdimisht vit për vit. Mile telefonon, ha çfarë do bëni? Do vini si vjet apo jo? Është shumë kënaqësi në fakt të kesh dy persona të ftuar në studio dhe secili prej tyre na tregon destinacionet e preferuara por që i përkasin territoreve jashtë vendit të vet. Pra, të udhëtuarit t'jep një perspektivë të re apo jo. Gjithmonë tentojmë të dalim jashtë vendit ton, vendbanimit ton për të pushuar. Pse? Sepse vetëm jashtë vendit ndonjëherë mund të gjesh edhe veten. A vetëm atje ndihesh vetëm më lirë. Dhe në me thënë të gjithë të kufit për të nuk ekzistojnë me në qovë si jashtë vendi. Për mua më duke që është tërë. Kemi një shprehje në shqiptarët e stakon prison nga gjithë problemet, apo jo indrit. Unë nuk e shofa shumë fakt. Në me thënë, duke folur për lirin, ne kemi një shprehje që po kalove 3 male, 3 lumenja dhe 3 se që është një këshu, ti shkëputesh nga të detyrime, të kishë përbatut, po
Unë e shof shumë komode pushimin ose po themi kërkimin edhe brenda për brenda Shqipërisë. Realisht Shqipëria ka pas probleme me rrugët dhe shumë destinacione që kanë qenë vërtet shumë të mrekullueshme deri vonë kanë qenë të pa identifikuara. Edhe ne vetë nuk e kemi ditë që kanë ekzistuar. Po themi unë jam shumë I orientuar drejt turizmit kulturor. Domthonë më intereson ndërtesa, më intereson peizazhi urban ose I fshatit. Dhe në këtë kuadër, çfarë janë monumente që kanë qenë rreth rrotull Durrësit, I kam hulumtuar që shpejt, po themi Manastirin e Ardhenicës si në kohën e shkollës, Apolloninë që në kohën e shkollës, ose themi Saj Saltikun që është këtu afër, Kalane Prezës, Kalane Petreles, këto që janë, domethënë, pika ku më vërtet ti mund të shkosh vetë, po edhe për të ftuar dikë, një huaj që do të vitë shofi diçka nga Shqipëria, mund ta sugjerosh kollaj, sepse është e arritshme. Por ka monumente të mrekullueshme në periferi të Shqipërisë, të cilat janë pak të arritshme që me vërtet ke se çfarë tregosh. Kemi qenë para një 2 vjetësh në Voskopoj. Voskopoja është shumë e rrahur, edhe rruga shumë e mirë deri në Voskopoj, edhe akomodimi është komod. Dhe në këto lëvizje në përfshatra, në makinat I kemi, nuk I kemi, unë s'kam Forestrat, kam makinë të mirë, edhe është gjuna fatikisht ta fusësh rrugë pa rrugë, por tentoj. Dhe kam shkuar në një kishë për shembull, në kishën e Shipskës. Që është sipër mbi Voskopoj, një kishë e restauruar nga një banor I zonës, me origjinë të hershme nga ajo zona, nga një vlehje e asaj zone, që tani banon në Meçov, edhe ka një fondacion atje, me investim shumë i madh, po themi rreth 2 milionë euro, një rekonstruksion fantastik edhe monument Mahnitës. Domethënë, këtu brenda për brenda Shqipërisë, me vërtet ka monumente, të cilat shumë njerëz nuk I dinë që ekzistojnë, diku nuk ka rrugë. Po që më vërtet të ofrojnë atë që mund ta gjesh edhe jashtë. Në fakt Voskopoja është një destinacion mrekullues. Se ta ndërpreva, jo më lart, dje ishim në Pogradec në një aktivitet në një konkurs ndërkombëtar dhe po flisja me një vajzë atje që është drejtoresh urbanistike dhe po më thoshte, unë kam në stemën e studios time kam kadmin. Kadmi është, domethënë, është një togs ripi e gjetur në selsë të poshtme, e cila rafiguron Ilirin në luftë me barbarin me dragojin e Kadmit që është një gjarpër që e mbron nuk kam marrë se më pëlqen duke qenë se është kështu burimore për Ilirët. Edhe kam zmadhuar, po diskutonin për Selcën. Realisht Selca është destinacion I mrekullueshëm. Janë ca varre monumentale që janë në majt të një mali që shef mbi një luginë, domun pjesën mas mokrës, po themi, po që nuk është destinacion që rrifet në mënyrë frekuente. Dhe nuk është ka infrastrukturë. Se ska ajo vajza më thoshte bile për një manastir që unë nuk e dija që ekzistonte. I harrova dhe emrin tani, te një shenjtë ortodokse, domethënë një manastir që po më tregonte foto dhe ishte mrekullueshëm. Edhe atje bësh fjalë për një 8 kilometrash, 9 kilometrash rrugë e cila duhet restauruar që të jetë po themi e prekshme nga. Dhe për fat keq thuhet rëndom se këto mrekulli të natyrës dhe të dorës njeriu të ndërtuara shumë kohë më përpara janë ruetur për shkak të mungesës së infrastrukturës. Pra jemi në atë dilemën, a duhet të rregullojmë këto rrugët për të shfrytzuar këto destinacione të reja turistike apo le t'i lëmë ashtu dhe të shfrytzojmë brezat e mëpasshëm? Ka një gjë, po ndryhoj pak kjo pjesë. Jemi në një epokë tjetër të kontrollit mbi territorin. Domethënë përpara, po themi ndërhyrja për vënë një kiosk buzrrugës ose për të bërë një shtëpi buzrrugës ka qenë shumë e thjeshtë për t'u bërë, njerëzit merrin iniciativën dhe e bënin. Dhe një nga arsyet që ne kemi shpërdorim të territorit të tokës bujqësore, edhe ndërtime në parqe, ka qenë pikërisht kjo. Sot është goxha më e vështirë për të bërë ndërhyrje të tilla. Domethënë ka ndryshuar qofsi kuadër ligjor. Tani bën kullën duket. Okej. Okay. Nuk po lidh tani me. Okay. Por ideja është e vështirë që të merr iniciativa dhe ti të ndërhysh në territor. Nuk është se nuk ka, se domethënë ka informalitet. Ka informalitet, por ideja, meqense po përmend fshatrat, ideja është që të shkosh e të ndërtosh afër një manastiri, sot është e vështirë, pra për të prishur atë peizazhin që ka rreth rrotull peizazhi. Në fakt ka raste kur këto manastire dhe fshatrat turistike ku do bëhen komuniteteve fetare. Okay. Dhe vendoset trahu pastaj që nuk lejon as banorët shfrytëzojnë, edhe kjo më duket një situatë ekstreme, por mos t'i hym kësaj, e lejmë në një bisedë tjetër. Ka destinacione që I keni zbuluar në Shqipëri, por që për shkak të infrastrukturës nuk mund t'i çoni dot turistët
Ka në fakt shumë distensione përsa e përket këse pjesë nga që për shembull të ke periodonit është shumë e vështirë të shkosh atje me autobus, po sa natyrë është mahnitse atje, atje është edhe një kishe që është në të vërtetë shumë interesant për të vizituar. Edhe ndonjëherë ne qëmë atje turistët sepse kemi shumë kërkesa për shembull për udhëtimet fetare, edhe sidomos nga vendet rusisht folëse që vinë nga Ukraina, nga Bielorusi, vinë direkt nga vendet e tyre me autobus dhe duan të shohin sepse të gjithë mendojnë që Shqipëria është vendi aq musliman që këtu s'ka asnjë kishë posuese. Po njerëzit nuk e dinë historinë aq mirë që më pas këtu, domethënë vendi ka qenë Pra këtë trashëgimi kristiane dhe pa. Objektet të kësaj trashëgimie dhe sot është një vend i hapur. Shqiptarët kanë ruetur kaq mirë dhe të gjitha ato monastirët, kishët dhe janë gjithandej, por akoma nuk mund të vizitojmë të gjithë vetëm nga ana që rrugët nuk janë në aq të mira siç duhen për të kaluar me ndonjë autobus ose të paktën me ndonjë furgon. Ndjeheni keq ju kur nuk mundet të shoqëroni në këto pika? Mua vjen shumë keq se ndonjëherë për shembull në shkollë me ZMK, sepse 3-4 vjet më parë unë vetë kam punuar si guida dhe kam vizituar shumë vende dhe unë kam hapë, gjithmonë dua të hap për turistët e mi e vendet më të bukura, por pasojë se gjithmonë nuk mund të arrish këtë qëllim nga që ka disa probleme. Ezë të vogla po të cilët mund të rregullojmë. Përveç infrastrukturës, çfarë problemi konstatoni në Shqipëri? Në sektorin e turizmit. Në sektorin e turizmit është problemi që ka shumë pak stafin që është edukuar si që duhet. Nuk po flas vetëm në qofë se do mbërën do një shkollë të turizmin, po të pak në do një shkollë të lartë. Shumit se i vinë kështu e kanë bërën një shkollë mes, me se fillojnë të punojnë dhe me dojnë që mund të arinë do një qëllim të marë sa më shumë lek. Ose problemi tjetër, sidomos me hotele, që shumit se hoteleve janë si biznese familjare, dhe pronari mund të bëjë edhe si menager, edhe si të punojë të recepcioni. Edhe i bën të gjitha. Bën të gjitha seriozisht, por duhet të kesh ndonjë edukim, të paktën me sistemin e rezervimit, të kesh të krijosh ndonjë ide për standarde siç duhet të jenë edhe shërbimet që ti ofron klienteve, edhe të paktën ti dish edhe anglishtën, se shumë të huajt, sidomos këtë vit, 4 vjet të fundit që vinë në Shqipëri, dhe duhet të komunikosh dhe jo vetëm me gjuhën e zhesteve, por të paktën në anglisht, sepse jo të gjithë dinë edhe italishtën, se shumicë se këtu shqiptarët dinë përveç shqipes edhe italishtes. Por jo vetëm italianët pushojnë këtu. Të paktën tani unë do përpiqem të sjell sa më shumë turistët rusisht foles. Po ata jo gjithmonë e dinë anglishtën aq mirë, por e dinë në nivelin e duhur për të rezervuar apo për të bënë ndonjë rezervim te restoranti. Edhe shumica për shembull e menjuve nuk janë të përkthyer as në anglisht. Nga problemi i infrastrukturës është edhe një gjë tjetër që hotelet të ndërtojnë tani në të vërtetë shumë të bukura, se cilësia e shërbimit rritë çdo vit. Edhe si stafi, nuk po flas për ndonjë rast ekstreme, ndodhet ndonjëherë. Problemi që nuk e pastrojnë plazhet aq mirë, dhe jo të gjithë varet vetëm nga hotelet, sepse shumica e plazheve të paktën se sa e di unë janë publike. Dhe prapë shteti nuk u kujdeset për këtë pjesë, ose të ndonjë hoteli me 5 yje me sipërfaqe shumë e madhe dhe shumë e bukur, diku te rruga kryesore është si një kosh me plehër që është mbushur dhe prapë nuk e pastrojnë. Dhe kjo prish shumë imazhin e Shqipërisë. Dhe mua më vjen shumë keq nga që edhe afër ndonjë monument në të vërtetë shumë e bukur dhe shumë e vlefshme nga ana arkeologjike, duhet të ketë ndonjë kosh me plehur. Po prish kjo më shumë. Duhet i heqim koshat me plehra. Po të paktën të pastrojmë. Kohë nga kohë, jo një herë në ditë ose në një javë, po të paktën një herë në disa orë, sidomos në kohën verore. Kjo është një kritik me shumë vend për të gjitha bashkitë bregdetare në fakt, por edhe ato të destinacioneve të tjera malore apo kodrinore turistike. Ju e konstatoni këtë problem gjatë sezonit turistik në vendin tonë? Pa diskutim, pa diskutim. Është problem shumë i madh. Ne un kam shtëpi për shkak të shkojmë në Gallajës, rruga kryesore ka trafik, përveç se ka trafik, anash rrugës koshat i shef gjithmonë vetëm plot. Do të thotë që nuk ka një regjim pastrimi. Edhe te Muzeu Rajonal Arkeologjik tani që po, janë Elizaveta, koshat, janë koshat aty të vendosur. Ata mund të postohen
pak në tutje. Sepse dhe foto kur bën aty, koshat janë si paket. Po, dhe nuk e përdorin si ashtu edhe turistët, por edhe njerëzit që jetojnë afër, dhe nuk duhet të sjellen në ndonjë vend të caktuar ku duhet të jetë. Tamam, po ja po ta arsye tosh në logjikën e pozicionimit ato kosha nuk kanë ku nuk kanë kuptim atje. Sepse në zonën e muzeut nuk ka banor. Banorët janë o më nga Durrësi, o nga krahu tjetër, pra domun ka shumë mundësi që këto kosha të ishin diku tjetër. Janë pozicionuar atje se aty kanë gjetur vend, po jo se ka logjik përdorimi, edhe njerëzit e kanë më larg për të çuar plerat aty. Edhe turistët po më tregojnë pastaj foto pas ekskursioneve, shikoni sa është e bukur, se në vendin e parë unë po shoh plerat. Po është mbushur plot me plera dhe ndonjë detaj tjetër që ju ka bërë përshtypje gjatë këtyre udhëtimeve nëpër Shqipëri. Mua më pëlqen shumë që nga që Shqipëria në pak në hartë është shumë e vogël, por nga brenda duket aq e madhe sepse këtu mund të gjesh të gjitha për çdo lloj turisti, që mund të gjejë ndonjë gjë për vetë që do të pëlqejë, edhe male, edhe shumë lëmend ku mund të udhëtosh me ato barkët, sepse ka edhe rafting, ka nga llogara mund të bësh edhe hedhje poshtë, edhe ka dy det edhe Adriatik, edhe Jonik, ka shumë plazhe të bukura. Se cili me karakteristikat e veta, njëri më i cekët, tjetri dhe mua më bërë shumë përshtypje që çdo qytet nuk e ngjan njëri tjetrin. Mund të jetë vetëm 20 minutë larg njëri tjetrin, por është si ndryshon edhe kultura, ndryshon edhe sjellja e njerëzve, ndryshon edhe për shembull gatimet. Mua më pëlqen shumë kuzhina këtu në Shqipëri, është aq shijshme dhe shumica e produkteve janë në të vërtetë biologjike. Dhe mua më qenë të krahasoj edhe veriun më jugun. Do më thënë, në një vend ti mund të gjesh të gjithë gjërat që ndonjëherë nuk mund të gjesh edhe në Europë. Për mua Shqipëria është pothuajse si terga dishull ballkanik në një vend. Është konstatim shumë i këndshëm dhe që na pëlqen në fundit na përkëdhel sedrën, por për sa i përket kulinarisë vërtet që në Shqipëri gatuhet shumë mirë. Apo jo Indrit. Pa diskutim. Domthonë avantazhi sidomos në këto zonë bregdetare është që përzihet mirë gatimi tradicional me këto gatimet që vijnë nga perëndimi kryesisht nga Italia. Ka mundësi zgjedhje. Është një gjë për shembull që nuk e gjen dot kollaj në Malzi ose në Kroaci. Gatime të këtij, më thënë me këtë lloj game dhe me këtë lloj cilësie nuk arrin të gjesh. Është shumë e vështirë. Pa folur për kostot pasaj që janë shumë herë më të mëdha. Çfarë gjejnë turistët e huaj në vendin tonë? Çfarë i impresionon, le të themi? Të paktën këto dy vitet e fundit kur turistët e huaj kanë filluar të vërshojnë, le të themi, të kanë kthyer Durrësin të paktën në një qytet vërtet turistik. Në qoftë se të flasë për 3-4 vjetë më parë, qmimi ishte shumë e mirë për të huaj që të vinë të pushojnë këtu me krahasimin e vendeve dhe me Malzi ose me Greqi, sepse të gjithë në qoftë se mendojnë për detin e Onik, në gadishë në Balkanik, mendojnë vetëm për Greqi. Por ata kanë harruar që ekziston edhe në anën e Shqipërisë dhe në Serant ishte shumë mirë edhe 4 vjetë më parë. Kurse tani qmimet kanë arritë nivelin shumë lartë, dhe tani vinë me shumë për të parë këtë natyrën mahnitëse, për të parë të gjithë ekskursionet nga që na vizitojnë shumë qytetet të vjetër, me dhetare ose antike, dhe atyre i pëlqen shumë nga që, për shembull që të krahasojnë një nga ekskursionet me të famshme është Krye Tirana. Ata krahasojnë dy vende, dhe me thënë një qytet është si posuesi me dhetare dhe akoma banorët përpishin të ruen të gjithë si që ka qenë më parë dikur, mendohet kështu. Po kur vinë në Tiranë, ata shohin që në të vërtetë Shqipëria është të zhvilluar aq shumë, sidomos për me krahasimin me viteve 90 ose 2000-ve, sepse më parë se në Rusi kemi parë shumë lajme. Jo aq të këndshme, le të themi kështu. Dhe tani njerëzit të kuptojnë që Shqipëria zhvillon shumë shpejt me krahasimin edhe me vendet e tjera. Dhe është shumë interesant nga që të gjithë, një gjë që e dëgjojnë gjithmonë, që Shqipëria është shumë mikpritëse, edhe në të vërtet, pastaj turistët ikën si miqtë edhe për ne. Ata përqafojnë jo vetëm neve edhe guidën tonë, por edhe pronarët, edhe stafin, dhe më thënë ata edhe në hotel ndjenë vetën si në shtëpi.
është një gjë shumë e mirë. Edhe të gjithë tregojnë që kuzhina këtu është perfekte, gjithmonë të vim këtu vetëm për të ngrënë. Sigurisht disa turistët ishin kthyer dy herë në sezon vetëm për të ngrënë ndonjë gjell që atyre i pëlqeu shumë. Do me thëni qëjmë turistët mbi pesh. Po, suese, po, pas e nuk e di. Pas e fillojnë vjetën me si një herë. Si fliturojnë avionin në shpi. Ju si jeni me gatimin e tentoni, apo është thjesht turizmi kulturor dhe jo aji kulinar që ju tërheq? E kam orientimin për të gjetur vënde ku hahet mirë, kryesisht që t'jemi sinqert në Itali, sepse po themi Itali është në top listë në këtë drejtim, po vetë së më vjen dorë është fare. Por, është gatimi, le themi, një pritshmëri për ty dhe familjen kur shkoni me pushime? Pa diskutim që po, pa diskutim, është një nga knajsit. Është një nga knajsit, do më thënë, po lëvize shumë, nuk pretendohet që ti të tre vakte t'i hash të mira, të plota, edhe po themi të t'i hasë. Jo, në mjafton një vakt në fakt, po. Po themi dreka gjithmonë tentohet që ta atë e mirë, të identifikohet që për para vëndi ku do ulesh, vetëm në qofë se janë në zona që me vërtet është e vështirë që t'gjesh një vënd të mirë, pasaj do sa jo është, po. Êshtë destinacion, me fjallë, ideja është që gatimi është një nga knajsit e udhëtimit. Po jo gjithmonë arrin për të shmërit që do. Pa diskutim. Faktën, unë jam zhgënjur në shumë vënde dhe kam thënë si Shqipëria nuk ka për të gatuar, sepse në çdo restorant që të shkosh, apo fast food, do i gjesh një gjë për të mbuluar ato pritshmëritë e tua për të ushqyerin. Shqipëria ka një të veçantë, faktin që është një mishel mes lindjes dhe perëndimit për gatimet. Unë nuk jam specialist i gastronomisë, po Ne shijojmë, ama, po ne shijojmë, ama, nuk jam specialista. Pra, ka një është një mishel mes linjes dhe përëndimit, pra, ke dhe iman bëjaldin, po ke dhe krudot e detit, po themi, si koncept. Dhe në këtë kuadër, kjo është veçanda, por, kuptohet që top list për gatimin është Italia, është Franca, nuk diskutohet, nësë mund të jemi nivellet e atyre. Ne kemi replikuar modelet e mire nga to. Siç nga ana tjetër, shumë nga kuzhinjerët që qarkullojnë për restorantet tona, në Durrës për shembull, janë kuzhinierë që fillimisht kanë punuar atje dhe kanë sjellë eksperiencë këtu, kanë pastaj kanë formuar edhe kuzhinierë të tjerë. Vërtet. Ky është opinioni im. Ne nuk them që është opinioni i përhapur, që ka zënë. Po, të paktën çmimi më pal që ndërgjendur. Breve, të paktën çmimin e Shqipërisë në Francë. Po, po. Ai thash parë, domethënë. Ka shumë. Po, ai thash parë, domethënë ti mund të shkosh. E gatuan këtu edhe më mirë se sa aty. Ti mund të shkosh në Malzi. Edhe unë këtu për shtypje. Po, në Malzi nuk e gjen këtë lloj game. Edhe në Malzi dhe në Kroaci, sepse ato janë dhe si popullsi, janë popullsi kryesisht malore. Domethënë që vijnë nga gatime me kalori të mëdha, shkosh do marrësh pjeskavicën, volum, nuk kanë finesën e gatimit që ka kjo zona jonë këtej, e përzgjirë gjithmonë me kulturën që kanë marrë nga Itali. Nuk e gjenë gatimin që bëhet në Shqipëri në këtë zonën e bregdetit dalmat. Ndërse në zonën bregdetare malazeze, që është me popullsi kryesisht shqiptare, në sezonin turistik ka një problematik shumë të madhe në gatim, mendoj unë. Është replikuar modeli atjeshëm. Po, dhe kryesisht gatuajnë për turistët që vinë nga Kosova. Dhe shumë e vështirë, do me thënë të gjesh atë që do, ushimin që do. Ideja është dhe në Malzi, në zonat që rrifen fort nga turistët, pa diskutim që kanë ndryshuar mentaliteti i gatimit. Për të shkosh në Tivat, të restorantet janë një lloj si të jenë në Itali, ose në Budva, në të zonën qendrore, po themi ke restorante që në menu ti shef me vërtet gatime, si kur jenë Itali, po themi. Por në pjesët tjetër, pastaj, duhet të përzgjedhësh, duhet të dish ku të shkosh, ndoshta një orientim më të mirë, ndërsa Shqipëria të ofron një gamë të madhe, besoj. Përveç shtethit, jam e bindur që ka shumë teleshikues në këto momente që po na ndjekin dhe do donin të dinin se ku mund të shkojnë, qoftë edhe brenda vendit, sepse jo të gjithë i kanë mundësitë që të lëvizin jashtë. Është më mirë të shohësh një vend jashtë vendit tënd, por ka edhe nga ata plot, ashtu si dhe unë, që nuk i kemi shkelur të gjitha qytetet, fshatrat e Shqipërisë. Çfarë do t'i sugjeroja përveç shtetit? Është çike vështirë të them vetëm një vend, sepse
në përgjithësi mua më pëlqen tërë Shqipëria. Sepse zemrën për shembull unë e kam në Shkodër, mua më pëlqen shumë kjo qytet, është shumë interesant edhe nga të gjitha ato orgicet, nëse do shohësh gjithmonë mund të gjesh edhe ndonjë monument të bukur kur nuk është përshkruar në asnjë libër që është shkruar për turistët. Edhe siç keni thënë edhe më parë me Voskopoen, mua më qëllit shumë kur 4 vjet më parë më duket të kam vizituar për herë të parë 24 kishën në qofsën, nuk e gabojëm, unë mund të vizitoni edhe prapë atje, mund të gjesh këtë qetësinë. Ose në qofsë, më duket që shumë pak shqiptarët kanë vizituar edhe lagunën e Karavastrit, ku mund të gjesh edhe pelikanin. Kequrel. Po, edhe tje është shumë bukur. Por pasojë se gjithmonë të gjithë shqiptarëve i pëlqen dhomën jugore, domethënë atje te Llogaraja kanë ndërtuar shumë hotele të bukura bashkë me ambientin shumë të lezetshëm, edhe atje mund të gjesh për shembull jo vetëm me gatimet tradicionale nëse kemi fol për këtë më parë, por edhe kafshët e zonës, domethënë mund të prekësh, domethënë si kopshti zoologjik për të shqetësuar nervët pak, sidomos pas punës. Kur ke pasur një komunikim shumë të vështirë me personat rreth e qark, atje është mirë. Ose më duket shumë pak shqiptarët e kanë vizituar edhe banjët termale që është afër Përmetit. Në banjë, po. Po, në banjë edhe atje është shumë bukur si natyrë, edhe tani shteti ka bërë të gjithë mundur për të rregulluar edhe shumë turistët vinë atje. A ka një si të mjaftueshme akomoduese atje, hotele mjaftueshëm? Ne përmeti jo. Kam përshtymi që jo. Ne jemi sa jo. Ne sjellim nga Saranda. Brenda ditës. Brenda ditës, po. Rruga është çike gjatë. Por njerëzve i pëlqen shumë jashtë masës. Po ti ndrit do i shtoje diçka kësaj liste këtyre sugjerimeve. Po i përmend përciptasi, do thotë siç është shteti është Valbona, është Razma. Është Gjallica në zonën e Kuksit ose është Korabi në zonën e Dibrës, po themi. Janë liçenet në zonën e Bulqizës. Flasim për vende me natyrë të bukur, jo vende me kapacitete pritse ose me mundësi për të ndenjur, flasim. Bukur, fshatrat e jugut, nuk flas për fshatrat në Bregdet, por fshatrat lart, fshatrat e vjetra që nga Dukati, Tragjasi, Qiperoi vjetër, Piluri, Nivica, janë të mrekullueshëm. Në zonën Gjirokastës, në Mërsi deri poshtë, në Konispol, në zonën e Çamrisë, Vërva, Ninati. Destinacione ka shumë. Mm-hmm. Turizmin shëndetësor, keni aplikuar? Personalisht? Unë personalisht jo, po ne kemi shumë kërkesa, por për fat të keq Shqipëria nuk mund të ofrojë këtë tani për momentin, sepse edhe afër banjës termale, edhe për shembull nëse sa e diun ka edhe në Elbasan, afër aeroportit të Tiranësit. Por nuk Dibre, ka edhe në Tibër, në Peshkopi, në Kruaj, në zonën e Kruajs. Por për momentin nuk ka asnjë kompleks si hotelesh ku mund të akomodojmë turistët. Peshkopia ka një kompleks hotelesh, nuk është i ndërtuar me një koncept, domethënë ka pas një strukturë të vjetër që është trashëguar në komunizmit, pastaj janë bërë ndërtime informale, nuk është e bukur, bile ka një lloj tendencë atje për ta investuar, por ka një problem që është rruga. Shumë e keqe. Domethënë nga Durrësi deri në Peshkopi është 4 orë. Shpresojmë që do bëhet kjo rruga e Arbrit. Po rruga e Arbrit, ai është tamam domethënë kompleks që vlen të frekuentohet banjat e Peshkopisë. Dhe janë vërtet kurative në fakt. Po për sa i përket stomatologëve, ndoshta për shkak të shërbimit, ka shumë shtetas italian për shembull ose emigrantë tanë që jetojnë në Itali, Greqi dhe vinë këtu për të shfrytzuar edhe shërbimin e stomatologëve tanë. Ju keni ndonjë kërkesë të tillë nga rusët apo shërbimi në Rusi është? Nuk i prishën dhëmbët rusëve. Vërtet? Jo, në fakt për ruset mund të duket çik ekstravagante në qofse do shkosh në ndonjë vend për të rregulluar si është dhëmbët. Dhe është rrugë çik e gjatë, 3000 kilometra për të bërë dhëmbët. Jo, një rrugë të. Mund të jetë pjesë e paketës. Mund të mendoj për këtë, por se besoj që do jetë shumë. Ne kemi aplikuar një herë tani që kujtohem me ti me shoqe për një vizitë sysh në Turqi. Turqia është destinacion shëndetësor për shumë shqiptar.
kemi qenë një herë. Ofron dhe një klinikë shumë e mirë atje dy një gërë. Mjekësor shumë të mirë. Edhe kemi qenë një herë. Në krahasim të paktën me atë që ofrohet në vendin tonë. Kemi qenë para shumë vitesh, tash edhe këtu janë hap shumë klinika të mira, po atëherë domethënë na u sugjeroi. Jo, unë shfrytëzoj këtë turizmi shëndetësor, një rrugë dy punë, sepse ti nisesh për diçka, por edhe pushon dhe tu thosh ti jep një perspektivë të re. Një vende të reja, kultura shumë të ndryshme nga ajo jotja vjen edhe me një vlerësim të ndryshëm, kam përshtypjen për vendin tënd. Qoftë kritik, por qoftë edhe pozitiv. Në rast se do të zgjidhnit ku të jetonit, ku do donit? Pyetje e vështirë është. Pyetje e vështirë, unë do doja një vend të sistemuar pa këto problematikat që dalin nga hiçi, që janë frekuente në Shqipëri. Dhe mundësisht me kalitet dia sa Shqipëria. Dhe kemi dhe po të ishte për ta gjetur, dhe ishte diçka mes Barcelonës, Nicës, dhe në rastin më të keq e Romës. Do më si për nuk e shoh vetën fare në të zonën e Gjermanisë ose të Anglisë. Është ftohtë ende. Pjesa e klimës që do më mendoj që do të kështë do të gjeja me vështirësi vetën. Në Rusi, jo, jo. Ja, absolutisht. Okay. Absolutisht. Elizabeta? Nuk dhe të marrë si keqë. Jo, është që e klime. Të shmirë, pra ndaj jam këtu. Se di, mua më përqen shumë Shqipëri, nuk e di që të bëjmë. Po, ka disa probleme dhe këtu në Shqipëri, por klima mua më shkon më shumë se sa në Rusi, edhe për mua, jam shumë dakord me ju. Dhe mua më pëlqen shumë këto njerëz. Janë shumë të hapur, edhe ndihmojnë njëri tjetrin, edhe këtu ndjen vetë më lirshëm se sa ndej. Ju e dini që ndër dekada këtu ka pas shumë gra ruse që janë martuar. Po, prandaj vin kaq shumë turistë këtu akoma. A ka turist nostalgjik? Për shembull, ka turist nostalgjik që vit kanë ardhur disa grua të mashuara, të cilët e kanë pas disa marrëdhënie me shqiptarët në kohën sovjetike. Dhe kemi bërë disa përpjekje për të gjetur këto njerëz, po për fat të keq kemi gjetë. Është shumë interesante. Po, në të vërtetë shumë interesante. Dhe në qoftë se të flasim tani për pjesën e Rusisë, shumica e rusëve vijnë këtu të cilën akoma e mbajnë në atë moshë kur e mbajnë mend çfarë ishte marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Rusisë, dhe ata duan të shohin çfarë është bërë tani, sa ka ndryshuar Shqipëria. Edhe ata kanë lidhur shumë për Shqipërinë, dhe domethënë vinë këtu të përgatitur, edhe ndonjëherë tregojnë edhe guidës. Një fakt interesant, fakt po ndërhy, pamërsisht se jam njohës i kësaj gjëje, po nga që kam lexuar vite përpara, ruset e parë që kanë ardhur janë stacionuar këtu kanë qenë ruset e brigadës që solli Ahmed Zogun në pushtet. Kanë qenë trupat bielogardiste të generalit Wrangler. Nuk e di sa kanë qenë, duhet kanë qenë diku ke 300 vet, dhe një pjesë atyre u domethënë u stacionuan këtu. Arritën të u futën në punëra në atë kohë, domethënë kuptohet niveli ushtarake ose policore dhe krijuan familje. Ka qenë një grup, domethënë që arriti stabilizohesh në Shqipëri. Në fakt shumë çifte janë ndarë, por shumë të tjerë e kanë rezistuar kohës dhe monizmit. Po, nuk kam pas një komshin. Kam pas një familje, që kemi pas komshin katën e tretë. Edhe kanë qenë të dy, domethënë burri Bedriu, gruaja ka qenë Gala, nuk e di Gala, është emër i shkurtër besoj do të jetë. Emri gjatë Galina ndoshta. Galina. Sandri ka qenë shoku im, Sandri i hiku pastaj jetonte në Rusi. Kur ndodhin ndryshimet. Që ndërprerë po ka ndodhur një situatë e tillë edhe në Shën Peterburg, ku ne dini lagje ku akoma jetojnë shqiptarët që kanë lëvizë në kokën e komunizmit, dhe akoma bën sinjë lagje nga disa shtëpi, kur kanë kriju disa... Në kohën e komunizmit. Në kohën e komunizmit, ata që nuk u kthyen, masa duket kanë qenë shumë të pak. Dhe pasuaj se nuk kanë bajmë në gjyën Shqipe, por e kanë shumë kujtime. E vërtet. Është bukur kur turizmi diktohet edhe nga këto nostalgjirat e kohëve, aleancave politike, ekonomike të kohës, por që i rezistojnë dhe zgjojnë akoma kërshërinë e individëve për të udhëtuar drejt vendeve që mendojnë se i lidh. Unë kam në një nga kriteret, në fakt që të jemi sinqerë, një nga kriteret e përcaktimit të destinacioneve.
domethënë këtë elementin e gjurmëve shqiptare ose të lidhjeve me Shqipërinë, e kam një nga kriteret e përcaktimit destinacioneve ose po themi të ndalesave, mos themi destinacioneve. Mundohem shumë që të gjej argumente vetes për të kërkuar, për gjetur diçka të re që e lidh, po themi, udhtimin me Shqipërinë. Në fakt ju e reflektoni këto dhe në rrjetin social me postimet e vazhdueshme që ju tregojnë shumë të apasionuar pas udhtimeve, por edhe pas përcjelljes së tyre të miqtë. Patjetër. Të njohur dhe kjo është një mundësi shumë e mirë edhe për t'i orientuar të tjerët se ku mund të shkojnë. Po. Cili mund të jetë destinacioni i mundshëm i radhës, pasi jo të gjithë kanë kohën, dëshirën, pasionin për të kërkuar vazhdimisht një destinacion, por dhe mundësit, ndërkoj që kur dikush e ka shkelur më para të udhë, është shumë komode, duket sikur të hap atë udhën që të mungon në fakt. Elizaveta, ti punon duke udhëtuar. Pa, ashtu është. Të tjerët duhet marrin pushimet që të udhëtojnë. Vetë, ku do doje të udhëtoje këtë sezon? Ja. Për të pushuar, jo për të punuar. Në fakt, unë duhet të shpesh shumë në Brazil. Në vendet të ngrohta. Po, në vendet të ngrohta prapë, po të... që të vizitohet të kuptohet ndo një kultur tjetër, se në qofë se vizitohet ndo një kultur tjetër, mund të hapësh edhe diçka të re, edhe brend e vetës. Brend e vetës, e vërtet është, tjep mundësi pa fund udhëtimi. Ashtu. Përveç këti udhëtimit të kësaj vere që e keni përsaktuar të shma, keni menduar për destinacionin e radhës? Ja, nuk kam menduar, do bëjmë, lëvizje, sepse ne mundohemi një fundjavë në muaj, kur kemi mundësin, edhe më shpesh të lëvizim, qoftë edhe afër. Kështu që pa diskutim që do bëjmë lëvizje. Unë fatikisht si vjetë kisha qef të bëja një lëvizje, është një itinerar Kambodxha, Laos, Vietnam. Shumë interesant. E pash gjitha një paket shumë të mirë, kur isha një Itali Serale, edhe desha të organizoj. Por puna është që nuk janë udhëtime që bëhen vetëm. Domethënë duhet të kesh miq që të vinë vetë, edhe nuk arritëm të organizoheshim. Mm-hmm. Po me kismet, vitin që vjen ndoshta mund të arrim të organizojmë. Ka destinacione që nuk kërkojnë shumë para? Se kjo në shqetëson të gjithëve në fakt, kur fillojmë të planifikojmë për pushime, duhet mendojmë edhe për buxhetin. Them që puna pushimeve kërkon ekonomi si çdo gjë tjetër. Domethënë do të bësh një lloj ekonomizimi që ti të arrish ti përmbushësh objektivat që ke. Duhet kursin gjatë vitit, domethënë. Ajo është pa diskutim se ti ke shnegë të shpenzosh, po e kam fjalën edhe brenda për brenda një lëvizje që bën, ti ke mundësi që ti administrosh mirë që ti shpenzosh gjërat me të vërtetë aty ku duhet ti shpenzosh. Dhe kjo është sfida që ne kemi edhe debati që kemi edhe me kalamajt dhe me gruan, kuptohet. Po nuk e di pse çfarë do të quhesh e lirë apo jo e lirë në Në gjithë mund të duhet të themi do të vendosim një buxhet shumë të mirë apo lirë. Do të vendosësh një buxhet që të cilin diskutosh. Ne kemi arritur për shembull në 99-ën kur Kroacia sapo u hap, ishte periudha mbas luftës, nuk ishin rikthyer turistët. Dhe kemi arritur të bëjmë 10 ditë pushime me shok për 200 marka. Çift. 200 marka. Që është paket. Nuk ka më kështu besoj. Ja. Në Kroaci as bëhet fjalë. Ja, pa, në fakt, në qofë se do planifikosh pushimet parë gjusë në vinti, mund të gjithë gjithë mund të arishtë ekonomizosh, pa. Po, eze biletet për avion janë dy fisht me të lire, se sa në qofë se do blesh parë dy javësh, një javë për para uzetimet, eze hotelit mund të prenotosh me qëmi me të lire. Eze ka ta një eze shumë website-et të ndryshme ku mund të gjithë si eshte apartamente, në qofë se si eshte doftosh njërzit pas taj të apartamenti juaj, ti mund të shkosh falis të apartamenti i tyre. Kjo është një instrument. Pra ideja duhet ta njohësh mirë këtë personin, besoj që. Jo, ka shumë website-in në fakt. Është shumë, është bërë frekuente. Çe punojnë kështu. Ju do sugjeronit udhëtimin përmes agjencive turistike apo këtë përmes kërkimit në internet dhe rezervimeve individuale? Cilat janë përparësitë e njërës dhe tjetrës, më saktë? Po varet çfarë dëshiron njëri. Në qoftë se ai do ndonjë paketë për pushime dhe që të mendoj, mos të mendoj fare për asnjë lloj problem, më mirë në qoftë se do shkosh te ndonjë agjenci dhe aty agjenti do të mendojë çfarë në të vërtetë juve duhet. Edhe
që të gjetë ndonjë një vend çfarë të përshtatet më shumë për ju, që të gjetë ndonjë hotel me kushtet çfarë ju kërkoni, edhe ndoshta edhe ndonjë ekskursion, edhe pasojse gjithmonë në atë hotel do të jetë ndonjë person që do të përgjigjet për ju. Në qofë se ju jeni mësuar të uziton një vetëm ose thjesht me miqë dhe nuk jeni mësuar të qëndroni në një vend, pa tjetër që duhet të rezervoni të gjithë se hotelet dhe biletet për avion një vetë në website-et të ndryshme. Sepse, por është qikë vështirë të krijosh ndonjë itinerar vetë, në qofë se ti nuk jeni në dieni për të gjithë detajet që do mas në vendin e huaj. Dhe duhet të kërkosh ndonjë ndihmosën nga miqtë, ose prapë nga agjensitë të ndryshme që mund të ndihmojnë të paktën me informacion, që i dinë më shumë, kanë më shumë informacion për këtë vend ku e keni dëshirë të shkoni. Ju ndrit lëvizni vetë, po agjensi turistike i keni shfrytzuar në ndonjë rast? Në vitet e para, po themi, kur fillohet lëviz, pa diskutim që po. Pastaj bësh praktikë. Me platformat, me kontaktet, me... Sepse është ajo që thot Elizabeta... Bash praktik dhe nuk është e nevojshme. Dhe ka dhe gjë, është e vështirë që të gjesh një counterpart, një agjensi që në vend vërtet i përgjigjet plotësisht interesave tua. Do të shpenzoj gjithë kohë, dhe pastaj kohë që i do shpenzoj, normal që përkthehet në kosto, shtesë për atë që ti do të bësh. Ne organizohemi vetë, ka shumë vite që organizohemi vetë. Por në fakt, ka qenë disa raste, në qofë se do shkosh në ndonjë agjenci edhe vetë, mua më ka ndodhur këtë gjë, bie me lirë nga që agjencitë e kanë me kontratë në ndonjë hotel, dhe qmimet kanë me të lirë, se sa në qofë se do gjesh në booking. Ka kategoria pushime me edhe fluturimi me charter, pastaj është me lirë. Është me lirë. Dhe jo gjithmonë mund të gjesh bilet në charter, kështu lirisht. Vendimet e momenteve të fundit të çojnë pazgjithshmërisht në kontakt me një agjenci. Domethënë sepse është e vështirë që ti pastaj ti kombinosh gjërat. Programimi të krijon hapësirë më shumë pastaj që ti gjesh gjërat vetë. Të bësh krahasime dhe gjesh gjërat vetë. Ndonjë sekret që mund të na tregosh në lidhje me komunikimin me agjencitë? Çfarë ne mund të kërkojmë agjencive qoftë për të arritur ato pritshmëritë tona për çmimin, për apo s'ka janë paketa fikse dhe nuk mund të bëjmë dot? Mund të kërkojnë ndonjë special offer që ekziston pasojse gjithmonë, në qoftë se do të shkoni para 4-5 muajsh përpara pushimeve, pasojse gjithmonë ekziston edhe kuptim early booking. Minus 10-20% i japin thjesht hotelet ose ndonjë tur operator tjetër që e shes këto paketa. Dhe në qoftë se do shkoni para një javë, para 5 ditësh, prapë disa agjensitë kanë kontrate me hotele dhe patjetër duhet të shesin këto pakete dhe do të japin pasojse me çmim neto. A janë reale këto zbritje 40-50%? Se në të njëherë duke të paktën në Shqipëri funksionon kjo, në rrasë se bën prenotime 2-3 muaj para, ka 50% ullje? Për këtë pjesë nuk mund të them sepse unë më shumë merrem me huajt që vinë këtu në Shqipëri dhe për sa i përket anës Shqipërisë nuk kam kaq shumë info. Okej, po në botë si funksionon? Në botë funksionon këtë pjesë. Zbritje kaq të mëdha? Jo deri në 50%, po të paktën 30 po. 50% mund të jetë para disa ditësh përpara nisjes, po. Sepse duket pak abuzive në fakt kur ti sheh zbritje të tilla dhe po ndonjëherë të operatorët të shesin me minus që të shesin dhe të plotësojnë të paktën vendet të avionit. Kështu që kjo gjë mund të ekzistojë. Si është situata me charteret që sjellin të huajt në Shqipëri? Në çfarë kuptim? Vinë në Rinas, shfrytëzojnë aeroportin tonë, sepse ka një... Shumicë normal që vinë në Rinas, sepse për shembull deri në Durrës është vetëm gjysmë 40 minuta me autobus. Disa turistët vinë edhe në Shëngjin, në Vlorë dhe jo të gjithë mund të shkojnë në Tiranë sepse rruga merr afërsisht 5 orë në qoftë se bëjnë edhe ndonjë pushim për drekë deri në 6 orë shkon. Dhe rruga është shumë e gjatë, por në fakt kur turistin e hapin ndonjë Google për shembull dhe të shohin çfarë është Shqipëria, fotot e para janë nga Sarandë dhe nga Ksamili dhe më njerë të gjithë duan të shkojnë vetëm atje në jug të Shqipërisë. Po normal që shumica e fluksit është në Durrës. Por Durrësi tani ka bërë kaq shumë investime dhe në të vërtet është përmirësuar edhe me vitin e kaluar, por prap ka disa probleme të vogla. Cilat janë problemet e Durrësit?
problemet të durësit, problemet kryesore në Shqipëri në qoftë se të flasim është nga që shumica e turistëve vinë me familjen, me fëmijët e tyre dhe shumë pak hotele i ofrojnë ndonjë gjë vetëm për fëmijë. Qoftë për shembull mini klub me animatorët, vetëm 5-6 hotele në Shqipëri e kanë këtë. E ofrojnë disa. E ofrojnë, po vetëm disa. Janë të pozicionuar në Durrës apo në jug këto hotele që ju keni? Shumica janë bazuar në Durrës. Mm-hmm. Ka një në Shëngjin edhe disa se sa e di unë në Serant. Që ofrojnë arktim për fëmijët. Po, ose për shembull Aquapark për momentin ekziston vetëm afër Tiranës dhe ka edhe një në Durrës, po nuk quhet Aquapark në kuptimin e plot, po ka disa ku është kë? Hotel Adriatico apo? Jo, një tjetër, po nuk mund të përmend. Okay. Sepse quhet reklam, po unë nuk e dija që paska të Durrës në fakt. Kështu që në fakt ekziston. Do në e thuesh më pas për të kuptuar se ku mund të qojmë fëmijët. Më thënë, shumë pak hotele ofrojnë diçka thjesht për fëmijët që të prindërit pushojnë dhe të vërtet pushojnë, jo që të kujdesen për fëmijët gjatë pushimeve. Problemi tjetër është që stafi, si që kam përmendur dhe më parë, nuk e kam mësuar akoma anglishtën, vetëm nga hotelet me 4-5 yje, po, atje pa tjetër që din anglishtën ose gjuhet e tjerë nga 3-4 gjuhet. Të huaja. Nërse turizmi familjar nuk bëhet fjalë ta ofroj këtë lloj shërbimi në gjuhë huaj apo jo? Po. Se ka shumë familjar që ofrojnë shtëpitë e tyre, apartamentet e tyre për turistët, por që nuk munden të komunikojnë. Dhe për shembull unë po shoh që tani shteti është më shumë fokusuar me hotele me 4-5 yje dhe rriten shumë çmimet. Tani çmimet janë në nivelin shumë të lartë. Dhe po duhet të kujdesim edhe për turistët, jo të gjithë mund të paguajnë më shumë se nga 100-150 euro për një dhomë, në qoftë se vinë edhe me fëmijët, disa turistët të kërkojnë çmimet më të lira. Por nuk e ndihmojnë hoteleve që janë me 3 ose qoftë edhe me 2 yje. Për shembull, unë personalisht e di disa hotele që në fakt janë me 2 yje, por shërbimi është si me 4. Por duhet të ketë çik më shumë infrastrukturë. Kjo është një problem që Shqipëria dhe gjithë operatorët turistik shpresojnë ta përmirësojnë në çdo vit në vazhdim. Nga komunikimi me turistët rus, ukrainas, bielorus që kanë ardhur në vendin tonë këto dy vitet e fundit, çfarë le të themi përçmëri e keni marrë prej tyre? Do të kthehen apo do të provojnë destinacione të reja? Në qoftë se të them të vërtetën, shumica se kanë dëshirë të kthehen. E parë është, akoma ka shumë hotele të lirë në Shqipëri, në qoftë se të flasim edhe për ato bizneset familjare, që në të vërtetë të ofrojnë çmime të mira. Dhe atyre pëlqen që shumica e njerëzve janë shumë mikpritëse këtu, dhe akoma turistët po kthehen për të vizituar vendet e tjera. Se shumica se vinë vetëm për një javë dhe mund të vizitojnë vetëm një ekskursion, sepse duhen edhe të pushojnë afër Bregdetit, në plash që të marrin pak edhe diell, sepse në vendet tonë ndonjëherë ndër është... Jo, nuk vini për turizëm male në Shqipëri, besoj. Jo, disa janë në fakt shumë për interesore. Për post ekskursioneve të shpejta. Sidomos ata që pushojnë në Shëngjin, shumica, jo shumica, disa e vinë për të vizituar me Jeep Tour, thesin me Valbon. Në të vërtet, ka goxha shumë interes. Shumë interesante, në fakt, që edhe rusët e preferojnë turizmin e malet, qoftë edhe pak ditor. Rusia s'ka male. Por, për shem... Pa diskutim. Por, duke qenë... Të flasim edhe për të turistët rusë, ata kërkojnë qik me shumë nga nivelli shërbimit, nga cilësia, dhe tani unë po marr nga anketat që ne po japim në fund të pushimeve të tyre që ne do të kthehemi patjetër, por pas 4-5 vitesh. Kur infrastruktura dhe shërbimi do të jetë në nivelin tjetër. Ju besoni që në 4-5 vjet do të ketë ndryshime thelbësore në Shqipëri? Në sektorin e turizmit gjithmonë. Unë shpresoj që po, sepse unë po vij çdo vit, sepse unë jam këtu vetëm për Piruzën Verore,
Unë po shoh që Shqipëria ndryshon shumë shpejt, edhe nëse të flas për fushën e turizmit. Dhe tani e kam pa që ka shumë aktivitete që po bëjnë edhe për turistët, qoftë edhe festivale, disa feste, edhe publikojnë shumë edhe në Facebook, por problemi është që publikojnë të gjithë në shqip. Jo, asë në anglisht, të turistet nuk e din për këtë pjesë, dhe ne e përkthejmë, dhe i dërgojmë partnerëve tanë, që të dërheqim sa më shumë vëmendjen nga turistet. Kështu që ndo njerë neve në duhet të zëndihme shtetit, ndoshtë me video për publicitet e zë jashtë shtetit, sepse këtu të gjithë po mendojnë që në qofë se ndo një shtet tjetër, ndo një tur operator e kanë dëshirë të zhvilloj Shqiprin, mund të bëhe vetë këtë pjesë. Por shumica e shteteve të tjera, edhe në Europë, edhe në godishën ballkanik si Malezia ose Greqia, i kanë krijuar disa video që tani mund të shihni pasuesi në të gjithë telekanal jashtë shteti. Dhe turistët shohin këto oferte dhe duan të vinë, duan të shohin këtë natyrën. Dhe në qoftë se shteti do të na ndihmojë pak edhe me këtë pjesë, vitin tjetër mund të kemi edhe më shumë qartëre nga vendet e tjera. Sepse tani planifikon edhe Moldova, edhe Kazakistani, edhe Latvia, shumë vendet e tjera, por mungon informacioni, sepse shumica informacioni që është janë në gjuhën të huaj, në internet, është qenë me shumë gabime. Dhe jo shumë rus din shqip, apo pa, jo? Ashtu. E vërtet. Dhe këtë shqetësim e ngrenë edhe Agjencitë Turistike Nordike, me cilat unë kam kontaktuar gjithë këtyre javëve dhe e kanë këtë shqetësim. Ndoshta vetë operatorët turistik shqiptar duhet të jenë më aktiv në të përkthyerit e po është pa mundur të përkthej kaq shumë, domethënë duhet të shkruash edhe disa librat e tjerë. Sepse për shembull unë ne këtë vit kemi filluar të punojmë me një nga të operatorët më të mëdhenj jo vetëm në Rusi, por edhe në botë dhe vetë kam harxhuar vetëm një muaj duke treguar agentëve çfarë është Shqipëria në të vërtetë, çfarë duhet të tregojnë turistëve. Dhe prapë nuk kemi mundësi për të arritur këtë nivel për të treguar të gjithë, sepse ata fillojnë të kërkojnë në internet dhe internet shkruhet shumë ndryshe, po jo të gjithë është të vërtetë. Ne vërtet. Jo e gjitha ajo që shkruhet në internet është e vërtet për mirë apo për keq? Për pra... keq, për fat të keq. Ka shumë gabime. Okej, në qoftë se do ishte vetëm në anën historike, mund të jetë në disa datët. Por ata disa njerëz përpiqen të tregojnë edhe anët kaq negative që në fakt nuk është e vërtetë. Këtë e bëjnë shqiptarët apo e bëjnë të gjithë, jo vetëm shqiptarët, por edhe shqiptarët që kanë ikur jashtë shtetit. Sepse ne si kombi jemi shumë kritik ndaj vetes dhe bëjmë këtë dhe me qëllimin që të vëmë lëvizje strukturës shtetërore shpesh herë për të reaguar, për të por agentët turistik të vendeve fqinje shfrytëzojnë këtë fakt për të thitur turistët drejt vendeve të tyre. Jemi apo si jemi kritik ndaj vendit tonë, dhe nda njëri tjetërit në fakt. Jemi edhe nuk është se s'ka vend për mos të qenë kritik, realisht ka problemet të shumëta, por nga ana tjetër duhet mendojmë dhe këtë pjesën e imazhit negativ që ndoshta pa dashje shpërndajmë. Dhe shpesh jenë konflikte dhe me vetën, sidomos të gjithë ata që punojnë në media. Ne dim që vetëm duke i bërë publike problemet që vendi ynë ka, mund të qëjmë për para, të nëzisim strukturat për të zbatuar ligjen ose për të ndryshuar gjërat, duke ndalur edhe të infrastruktura. Por nga ana tjetër, e dim që këto që themi mund të keqë përdoren nga individ apo agjensi të ndryshme. Dhe ky është një konflikt i vazhdueshëm në fakt. Faktet janë fakte. Problemi kryesor është që faktet mos keq interpretohen ose mos serviren keq, sepse faktet mund të vijnë në evidencë me një gjuhë ndoshta më të butë, edhe nga pikpamja e imazhërisë mund të luhet. Në botën e internetit është shumë e vështirë të menaxhosh, të ajustosh, të modifikosh interpretimin. Është vërtet, është vërtet. Është shumë po, gjithsesi ka vend. Po, nëse do të jetë ndonjë informacion zyrtar nga ministria, do të jetë shumë ndryshe. Po. Por akoma nuk ekziston edhe në websajtin, për shembull edhe AKT-s, nuk ka kaq shumë informacion që mund të gjesh dhe të përdorësh edhe për të treguar turistëve.
Ka video në në rusisht promovimi për Shqipërinë? Jo, akoma jo. Jo, nuk kam. Thjesht e kam përkthyer me titra. Me titra. Ashtu. Por edhe ju mund të na ndihmoni. Po prapë ne nuk mund të bëjmë të gjithë. Pa diskutim që jo. Por kam përshtypjen që Shqipëria u kap në befasi nga ky fluks turistësh që erdhën. Nuk është se ishim në pritje. Ishin ca, le themi, artikuj shumë pozitiv ndaj Shqipërisë në media të fuqishme botërore që e kthyen vëmendjen nga Shqipëria vitet e fundit. Por ky lloj interesi ishte vërtet i papritur edhe për shqiptarët, ndërkohë që kohët e fundit në plazhin e Durrësit kanë filluar të shfaqen këto ofertat me gërma cirilike, që nuk kanë qenë kurr. Po prap shumë pak. Pra, okay, sigurisht. Por ne shpresojmë që gjërat do të përmirësohen. Unë ju falenderoj që ishit sot në këtë bisedë me mua dhe sollët informacion jo pak të vlefshëm për ata që po na ndjekin, ndoshta edhe një orientim se ku mund t'i kalojnë pushimet ata që nuk i kanë marrë akoma. Faleminderit dhe unë ju ftoj sërish. Ngushti është në vazhdim për të biseduar sërish, ndoshta për destinacione të tjera, problematika të tjera, dhe pse jo edhe për arkitekturën. Okej, po, pa diskutim. Ju faleminderit. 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 Faleminderit që na ndoqët. Së bashku shihemi në emisionin e radhës.